Reshetet borës të rëna gjatë fund vitit kaluar, si dhe neglijenca a kompanive për gjetëse për mirëmbajtjen dhe pastrimin e rrugve solin probleme në shumë qarqe. Kjo qoj në arrestimin e 4 personave nga nga, nga policisë së shtetit, me styres 2 zyrtar të drejtorisë rejonalit mirë mbajtje së rrugve, si dhe 2 punojës të një kompanie. Operacioni i koduar dëbora ka vënë prangat e policisë, Albana Bazin, 33 vjeç banuës në Pogradec, administratori një kompanie të mirë së rrugës qafëtan Pogradec, Arlind Berberi, 20 vjeç, punojës i cili rezulton i par Në pranga e er vendosur edhe zyrtarët Artan Hoxha, 21 vjeq, me edhe tyrë supervizor pra në drejtur rajonit Jugur, sektori Korç dhe Gjef Mulaj, 54 vjeq, me edhe specialist pra drejtorisë drejtur rajonit Jugur të sektorit të Korçës, si pas policis, qëqëria në fjalë është përgjeqë për, për mirëmbajtjen dhe pastrimin nga të bura të aksit rrugur po gradesë shafthanë, për cilën ajo ka lidur kontrat me drejturin e rajonit jugur të Gjirokastrës. Nga e kryer rezulton se me datën 29 dhe 30 djetor 2014, kompania private nuk ka bërë kriposin e rrugës, pasi nuk disponon as një dokumentacion që vërteton edhe në kripës në rrugë. Kra asaj nuk është vendosur sinjalistika rrugore, listika lidur me shenjat paralajmruse për rëshqitjet automjetëve, si dhe shenjat detyruese për vendosin e zingjirve nga drejtusit automjetëve. Autoriteti rrugur shqiptarë dhe drejturia përgjishme e shërbimeve transportit u ka bërthirje drejtuesve të mjeteve të zbatojnë rregullat e qarkullimit, por këtë thekson autoriteti rrugor shqiptar. Situata e qarkullimit në disa zona të vendit vazhdon të ketë vështirësi për shkak të motit të keq dhe temperaturave të ulta.